Festimet e fund vitit kanë ndryshuar shumë në dekadat e fundit. Shumë e pranojnë se në vitet e fundit, kjo fest nuk përcjell më emocionet e dikurshme. Ndaj, dhe jo në pak raste, festat e fund vitit kthehen në një moment ku tregohet me nostalgji se si festoi dikur. Pavarësisht varfërisë e sakrificave të asaj periudhe, ende ka shumë nostalgji për atmosferën që krijoi. Një nostalgji që nuk lidhet as pak me regjimin diktatorial apo me stilin e jetës, por me momentet e gëzueshme të cilat ishin gjithashtu të racionuara. Shpirti I festës do të ishin pikrisht fëmijët, ata të cilët do të gëzonin më së shumti, pasi për të rriturit kjo periudhë do të shënonte një etapë detyrimesh e sforcimesh të shumta që diktoheshin nga rrethanat e kohës. Viti I ri 1974 po vjen përsëri në atë dhe unë tonë të dashur me fitore tjera të mëdha. Duke ngritur dollin familjet tona e me shokët tanë, në urimet, në gëzimet e përshëndetjet tona, ndjehet krenaria e lishme për rrugët në cilat kemi shkelur, rrugë lufte e pune të pandërprerë. Gëzimi I festës ka përfshirë edhe fëmijët. Gëzon brezi I ri Shqipërisë për të sotmen e bukur dhe për të nesmen që do të jetë akoma më e bukur. Festimet e vitit të ri ishin të vetmet festime pa një agjendë politike që mund të festoheshin me familje, ndaj edhe për popullatën do të ishin aq festive të gëzueshme. Ndryshe nga festa si 1 maj apo 28 nëntor që ishin të mbushura me propagandë komuniste, flamuj me yllë dhe portret e liderësh komunist, viti I ri kishte vetëm pemën, ngjyrat e zbukurimet, të shoqëruar nga kartolinat e urimeve të sinqerta për një vit me mbarësi dhe gëzime. 1974 janë akoma më të mëdha dhe më të vështira, ndaj në këtë mbrëmje bilanci të gjithë urojnë gëzuar vitin e ri. Vigjilja fund vitit para viteve 90 vjasonte një garë kombëtare për sigurimin e produkteve të nevojshme për një darkë festive në mbrëmjen e fund vitit. Tavolina mbrëmjes së fundit të vitit duhet të përmbante një sasi të tillë ushqimi që as nuk mund të imagjinojë në ditët e tjera të zakonshme. Bara më madhe orëve të fundit të vitit binte mbi ambisat. Edhe pse në kushtet e masave të vështira, ato do duhet të angazhoheshin me orë të tëra për të përgatitur menun e ushqimeve të ëmbëlsirave. E pavarësisht kushteve të vështira, atmosfera që krijoi në familje gjatë përgatitjeve do të ishte gjithashtu një element I rëndësishëm që krijonte atmosferën e fund vitit. Nëse dikush I huaj do të shikonte tavolinën e fund vitit të familjeve shqiptare do t'i dukeshin të mahnitshme me bollëk, megjithatë pa kush do ta dinte se për një festë të tillë ishte kursyer gjatë gjithë vitit. Pjesët më interesante të organizimit të vitit të ri do të ishte gara për sigurimin e produkteve festive dhe ushqimore. Jo secili duhet të gjente pemë në vitit të ri e cila ofrojësi në dyqanet e kohës, ashtu sikur se dhe sigurojë në mënyrë shpeshherë ilegale duke prerë pemë. Për zbukurimin e saj, shqiptarët duhet të përdornin fantazi. Pambuku që kultivojnë në Shqipëri, do të përdori për të zëvëndsuar borën, ndërsa letra do të priteshin e ngjyroseshin për të lidhur në formë zinjiri për rreth pemës. Iniciativat të ndryshme krijuese do të kishte edhe për sigurimin e produkteve ushqimore. Në këtë periudhë mishi dhe salami do të ishin produkte të rralla në treg, që jo çdo familje mund ta përballonte e ta siguronte. Në këtë pikë, vetë regjimi I kohës e vetë familjes shqiptare do të përdornin sërish imagjinatën. Në kushtet kur në vend kishte pularitë të shumta e pulat do të ishin më pak të kushtueshme, vendin e mishit të gjedhëve do të azinte mishi I pulës. Gjatë kësaj periudhe, sidomos në vitet 70-80, në rrjetin e dyqaneve do të ekzistonte një rrjet I mirëfillt korrupsioni. Kasapët në këtë periudhë do të ishin njerëz me mirëqenie të lartë të pasur në kushtet e varfërisë së tregut, e ku kishte nga ata që do të paguanin deri në 3 fishin e çmimit për një copë mishi apo fileteve të mirë.
Ashtu si në vendet e Bashkimit Sovjetik, festa vitit të ri filloi të marrë gjithnjë më shumë vëmendje pas viteve 50. Periudha fundviti ndaj mes dy festave, asaj të Krishtlindjeve dhe të vitit të ri, por në kushtet kur besimet fetare do të ishin të ndaluara, atëherë duhej që vëmendja të përqendrohej te festa e fundvitit, pra te një festë jo fetare. Si rrjedhoi, regjimi komunist do të bënte një lëvizje teknike, duke emërtuar pemën dhe plakun e Krishtlindjeve si babagjyshi dhe pema vitit të ri. Ndryshe nga vendet perëndimore që njihnin vetëm pemën e Krishtlindjeve që rregullohet me 6 dhjetor, në ditën e Shën Nikolos, në vendet komuniste pema zbukuruar do të ishte ajo vitit të ri, ndërsa elementi tjetër Santa Claus do të ishte babadimri apo babagjyshi i vitit të ri. Në funksion të organizimit të kësaj feste do të mobilizojë një pjesë e konsiderueshme aparatit shtetëror. Synimi do të ishte përqendrimi i festimeve të një festë jo fetare. Me plan shtetëror do të zbukuroheshin qendrat e qyteteve dhe vitrinat e dyqaneve po ashtu shtetërore. Vitrinat e dyqaneve do të mbusheshin me urime për një vit të ri të gëzuar, ndërsa zyrat postare do të zihenin nga radhët për të marrë dhën kartolina. Radio dhe televizorët e markave shqiptare do të ishin mjetet kryesore të komunikimit që shoqëronin shqiptarët në natën e vitit të ri. Të ulur në tavolina dhe në pritje të orës 12 të natës, të gjithë ndiqnin koncertin në madh të vitit të ri, një program me këngë, vallë dhe humor nga gjithë Shqipëria që kishte përgatitur televizioni shqiptar. Humori do të ishte një nga elementet kryesor të përmbajtjes së programit festiv që transmetonte televizioni vetëm i asaj kohe. Programi festiv niste transmetimin pas orës 20 dhe mbyllej në orët e para të datës 1 janar, kryesisht me një film. Në orët e paraditës së 1 janarit, televizioni publik transmetonte koncertin e Vjenës për të rikthyer sërish në mbrëmje me programin e fundvitit. Nata e fundvitit festoi jo vetëm në familje, por edhe në ambient të pune apo reparti ushtarake, spitale, konvikte apo shtëpi fëmijësh, edhe pse në mënyrë më modeste. Edhe pse ishte vetëm një fest familjare, jo fetare, jo të gjithë zgjidhnin ta festonin ndërimin e viteve në shtëpi. Që nga vitet 50, kryesisht në Tiranë, lokalet e njohura mbusheshin me pushtetarë, zyrtarë të lartë, artistë, sportistë të njohur me familjet e tyre, por edhe më shumë të huaj, marinarë, studentë dhe kryesisht punonjësit të ambasadave, të cilët kalonin së bashku natën e fundvitit në ritmet e muzikës dhe kërcimeve, ndryshe nga sa ndodhte me familjet e zakonshme shqiptare. Në mesnatë, fikishin dritat dhe pastaj dile jashtë për të parë spektaklin e fishekzjarrëve. Një element i rëndësishëm i festës do të ishin kartolinat. Në kushtet e zhvillimit të kufizuar të mjeteve të komunikimit, kartolinat do të ishte zgjidhja më e përdorur për të dërguar urimet e miqt, familjarët apo të afërmit. Dita e parë e vitit të ri do të karakterizojë nga lëvizje të shumta, nga shkëmbimi vizitash familjare ku bëshin dhe urime për një vit të ri të mbarë të gëzueshëm. Pas viteve 90, festimet e vitit të ri do të merrnin një rrjedh tjetër, ashtu si jeta politike, ekonomike e shoqërore. Ringjallja e festës së Krishtlindjeve do të sillte zgjatjen e periudhës festive në fund të vitit, duke larguar atë shkëlqimin e dikurshëm festës së vitit të ri.